Ish krye negociatorja e Prishtines në dialogu në dërmjet Kosovës dhe Sërbis, Edita Tahiri, beson se Amerikanët nuk do të alejojnë kryeministrin e Kosovës Albin Kurti të fshe për mbatjen e dialogut me Sërbin, si që ka bërë deri më tani, si pasaj bashkimi i komunave sërbe do tjetë tem qëndrore në të ardhmen. Nga diskursi luftës, marveshjet për njoje, pranimi asociacionit, autonomia për pakicën serbe, tensionet në veri dhe tani zbatimi asociacionit, do t'i jenë tema qëndrore në dialogu në vazhdim. Amerikanët nuk do t'alejojnë kurtin t'afshe për mbajtën e bisedës, si që ka bët deri më tani, ka shkruar t'ahiri në Facebook. Frederik Abrahams nga organizatën tërkomtare Human Rights Watch, në silësit e dëshmitarët njës të dy në gjykimin dhe jashim tha që të kadri veselit të regjep selimin dhe akup krasnicit në dhomat e specializuar të Kosovës në hagë, ka thënë se ka pasur frik të flitit për krimit e pretenduar të bërë nga ushtrije e Kosovës. A i tha se raportet për këtë i kanë bërë më shumë me kolegët e ti, por se dhe ato kishin thënë si janë përbalur me njërë që kanë shprejur frik për të dhënë përgjigje. A i më të i tha se fitoj këtë përshtypje në base që ndra intervisave të bëra, por se nuk preshtu i mundësi se kishtë e njërës që nuk doni të vlisin për këtë, sepse në mendin e tyre, kauza ishte më e madhe. Po ashtu Abrahams ka thënë se ka dhe në dëshmije disa qështje gjyqësore, si dhe punën e tyre ka paracitur dhe para Kongresit Amerikanë. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti serb Aleksandar Vučić pritet të takohen më 14 shtator në Bruksel. e konfirmuar kjo nga kreu i diplomacisë europiane Josep Borrell dhe i dërguari i tij për dialogun Kosov-Serbi Miroslav Lajčak. E këtë radh duket se ka shpresa për kthesë nga ana e dy liderëve, që kanë vazhduar të qëndrojnë me kokëforsi pozicioneve të tyre. Por këtë takim, analisti Dora Jetimeri ka zbuluar pra paskena të bujshme, si pas ti kutit të të përpichit të paraces në Bruxelles i denë si një marveshe gjithë përshirëse, me qendrë njojë reciproke do të duhet të arrijet gjatë vitit të ardhëshëm, dhe se mbajtja e zgjedhjeve në vërtetë do të përcaktojë dinamikën e dialogut. Kujtojmë se Misra Ilaçi që kujdeset të takojnë në veçantim me kurtin e Vuçit javën që shkoi dhe të rikujton se të, të gjitha marrëveshjet e dialogut janë të vlefshme, duan zbatuar plotësisht dhe pas varritjes të mëtejshme. Por analisti gjykon se nuk pritet që takimi i kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit serb Aleksandar Vučić të prodhojë diçka konkrete për zbatimin e marrëveshjes së Brukselit dhe të Ohrit. Palët do të vazhdojnë të mbajnë qendrimet paraprake sot të ketë lëvizje përpara. Marveshja ndërmjet Kosovës dhe Sërbis do tjetë e zbatueshme vetëm nëse palet arin një marveshje në mënyrë të pavarur, pas gjithje të gatshme të imponuar nga jashtë, kështu ka thënë Ministria e Punve të jashtë me Federatës Ruse. Këto komente janë bërë për mes një postimi në rjetin social X, në një kokur vendet për kanë shtuar për pjeket e tyre diplomatike për të gjithën një zgjidhje mes Kosovës dhe Sërbis. Si pas tyre, situata në Kosovë duhet të zgjidhet në bazë të rezolutës 1224 të organizatës e kombeve të bashkuara. Ne e kundështojmë i denë e ndryshimi të mandatit të misionit të OKB-s në rajon dhe mbrojmë ruajtjene e natyros të regull të mledhjive të kshilit sigurimi të OKB-s për qështjën e Kosovës, thuet në reagimin e Ministrisë e Ashtme të Rusisë. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka reaguar pas aksionit të policisë së Kosovës në Zveçan, ku ka mbastisur një depo armësh teksa të që gjatë aksionit kanë qenë dhe pjesëtar të kforit. Kurti ka thënë se armët kanë pasur destinacion të shpërndarshin të bandat e dhunshme në atë pjesë të Kosovës. Deklarata e kryeministrit është dhënë përmes Twitterit, platformë që ka politikanët më shumë përdorur për komunikim në Bashkësinë Ndërkombëtare. U konfiskuan armë të tipit ushtarak si pushkë automatik, granata dore dhe eksploziv, ka shkruar Kurti. Muajve të fundit në veri ka pasur tensione, poçi sipas bashkësisë dërkomtara, akoma nuk ka deskalim të plotë gjendjes, kurse qeveria Kosovës, thotë se në pjesë të vendit, po shtrijet rendi dhe ligji. Kretari e Lansës për ardhëmërin e Kosovës Ramush Radina ka vlerësuar se paralajmërimi i presidentin francese Manuel Macron për i shikimin e vendimit për liberalizimin e vizave, para qëtë kërcenim serios për Kosovën duke shtuar se presidenta Vjosa Osmani do të duhet të ishte më e kujdeshme në deklaratat e saj, teksa ishte shprejur se pezullimi i vizave do të vraz dialogun me Serbiz dhe Kosovës. Kushtet për të arritur liberalizimin e vizave janë përmbushur para ardhjes së kësaj qeverie, ashtu si edhe marrëveshjet. Unë po ju lutë të gjithëve që çështjen e liberalizimit të vizave të mos e përfshin në pakun e dënimeve. Qytetarët e Kosovës kanë dëruar shumë. Megjithatë, kërcënimi është serioz, sepse nuk besoj se presidenti Macron flet vetëm në emër të tij, pasi është një nga liderët kryesorë të Bashkimit Evropian, Thara Dinaj. A i pashtu paralemroj se nëse liberalizimi i vizave do të pezulloj do të ishte për një periud të pasaktuar dhe ka vlerësuar se Kosova mund të bëtë antare natos për dy vjetë nëse me hapat e duur. Gjithashtu Aradina i theksoj se vetvendosje vendosje për dorë të njëtën luft hibrides si Rusia dhe Serbia dhe sa jo u përpoj që me politikën e saj të ambroj Kosovë nga Amerika, Bëja dhe Uqëkoja. A i shpreu besimin se së shpeti do të kjetë si dhe parlamentare në Kosovë duke shtuar se zgjidhja vetme për situatën aktuale në vend ë Si pas janë nusë bugaj, si një i si shkëllqyri Balkanin, zbulimet e fundit regojnë sa agjesit qeveritare serbe po rekrutojnë luftotarë që dhe luftojnë kra Rusisë këndë Ukrajinës. Si pas burimeve të intelijenzës franceze, fillimisht është rekrutuar një grupë prej 500 mercenarë serbë. Një njësi serbe po kryojnë si pjesë divizionit të 106 të gardës të Rusisë. Ndërsa luftëtar të uaj nga shumë vende luftojnë për të mbrojtë Ukrajinën nga imperializmi rus, përveç e qenëve të Kadirovit, Serbia do të jetë e vetme që do të ketë njësi ushtarake komptare në Ukrajinën e pushtuar që do të luftoj për imperializmit të rus. Bugajski thotë se zyrtarët Amerikanë me naivitet vazhdojnë të marrin me të mirë administratën e Vucic, e cila pretendon se shteti i pavaru i Kosovës është teritori i vetë për Andorak, ashtu si Rusia pretendon se Ukrajinë ës Një qasje tjil të rishkurtur nga Amerikanët nuk e lërgonë Serbi nga Rusia, por thjeshtin kurajon Beogradin që do kërsunoj fqinjit e saj. Dje Ministri i Brençëm i Kosovës, Gjelal Zveçla, ka bërë të ditur se policia ka zbuluar një sasi të madhe të armatimit në një shtëpi në Zveçan, e përdorur për grumbullimin dhe shpërndarjen e armatimit për grupet kriminale e serbe, dhe se ai personalisht është kërcenuar me vdekje nga një organizatë serbe e quajtur Severna Brigada. Profesori Muhammed Kelmendi në një prononcim, ka thënë se këto banda komandën e ka në rashkë, dhe veprojnë për kisha e manastire serbe, ndërsa organizimin komandimin teren e kanë nga Ministri i Mbrojtjes i Sërbis në në kontrolin e Aleksandr Vucic. Si pas ti, kjo organizat kriminale me forcat qetnike dhe nacionale raciste e terroriste serbe është përgatitur për aksion e terroriste kryesisht në katër komunat e veriut Kosovës. Ata presin vetë momentin e përshtatëshëm për të për vepruar, deklarojë Muhammed Kelmendi. Një njërje tragjike ndodhi mbrëmjën e sëmë martës në portin e periud në Greqi. Si pasë rojës bregdetare greke, një 36 vjeqar u shtydhunshëm nga në stormi dhe një marinari anijes, Blue Horizon, që kryen të linjën për e hania. Pak sekonda më vonë do të tari që me vonesëra në detë dhe mbyt, me njëherë në vendjarja mbërit e kipet e shpëtimit, por fatë këtësish nuk u bëj mundur shpëtimit i. Filimi shtafi janë jesë shënë në por së do gjë u zbulua nga publikimi i një video e të siguruar për një biznesi aty pranë ku duka të qartë në gjarja. Roja bregdetare ndaloj një sjenë anë dhe me njëherë arestoj kapitenin dhe gjithë stafin anë jesë, e cila ndodhë të ankoruar në portin e pireut. Kompania e njës njoftoj se do ndëroj stafin dhe e do të njëset sa po të përfundoj. Deponimet e pasajgjerve u bën dëshmitar të vrasjes të e 36 gjecarit, emrit të cilët nuk bëhet publik për momentin. Një punëtor bujqësor u vradh dhe infrastruktura e të të mtua pas dronët të rusul mua një port të lumi Danub. Shefja administratës ushtarakët e rajonit Odesa, Tha se disa aventbanime u goditën në sulmin e rrethit Izmail. Rusia ka vënë në shenjëstr vazhdimisht infrastrukturën e transportit ukrainas, që kur të rreth nga marrvesha drithërave të detit të Zi në korrik. Rënja e marrveshjes nxiti çmimet globale të ushqimeve dhe nditi frikës e vendet më të varfëra të botës të të luftonin për të ushqyer popullsinë e tyre. Presidenti rus Vladimir Putin u takua me liderin e Turqisë Erdogan të hënë në mes të përpjekjeve për të rikthyer Moskun në marrveshje kritike, por asnjë përparim i madh nuk erdhi nga takimi.